Ndërkohë në një lidhje të drejtë për drejt do të kem babain e Qazim Laçit, autori i golit të parë në këtë ndeshje të kombëtare, zotin Emin Laçi. Zoti Laçi, faleminderit që na bashkohesh në studion e Euronews. Nuk e di nëse. Shumë urime për këtë gol të djalit tuaj për kombëtaren tonë që çoi zemrat pesh, jo vetëm në stadiumin e Hamburgut, por edhe për këdo shikues dhe tifos të kombëtares shqiptare. Mund ta japësh pak a shumë emocionet e para sa i përket kësaj ndeshje, ndërkohë presim që të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me babain e Qazim Laçi, që ishte autori i parë i golit në të kombëtares shqiptare që u shënua në minutën e 11 që do ta kemi brenda pak minuta. Ndërkohë rikthehemi sërish me babain e autorit të golit në minutën e 11, zotin Emin Laçi. Zoti Laçi, faleminderit që na bashkohesh. Urime për golin që shënoi djali juaj në kombëtaren shqiptare në këtë ndeshje dhe cilat ishin emocionet e para kur djali juaj shënoi golin e parë duke ngritur pesh zemrat e tifozërisë. Faleminderit të paparashikuara. Ju uroj fitore të gjithë Shqipërisë. Anë mban, ku ka shqiptarë në gjithë botën. A ishte realizimi një ëndrrë të madhe? Ishte një parashikim i paparë. E një shtetë me vizorin. Më falni se nuk ka dhe valë, se po heci me stadiumin. E kuptoj se është dhe atmosfera e tifozërisë shqiptare në përbri afër stadiumit, ndërkohë, s'mund të themi, ja. Jemi me kujtëzi. Ndërkohë, ishte realizimi një ëndrrë pasi djali juaj tashmë është kryefjale e kësaj ndeshje në këtë European? Nuk të ndigjova mirë, më falë. Nuk është problem, ndërkohë, po ju pyes sa i përket atmosferës që ishte atje në minutën e 11 kur djali juaj shënoi gol. Pra ishte realizimi një ëndrë. Me sa duket kemi edhe pak probleme sa i përket. Ishte një ëndër që ndrosh atë jetën. Dhe edhe quni, dhe kur preku topin e parë në mes fush, i thash zonjës bashkëshortë të stimi, i thash dhe bëhej golset. Mi po, nuk e më doli prashkimi, se unë pa të thanë dhe fitem 2-1. Dolim 2-2. E qartë, a ju dha vëndi dhe merita djali tua një ko që ishte në formacionin e dytë të kombëtares, golashënuesi, mund themi, i parë dhe që mori vëmendjen, cilat janë pritshmëritë për të ardhmen e ti në formacionet e kombëtares? Unë i kam thënë djali të jesh i gatshëm gjithmonë. Atë e din trajneri, edhe 2 minuta, 1 minutë, sa të futet, djali është i detyruar të japë shpirtin. Edhe një detaj të fundit. Sepse janë 26-13 mbi të kombit. Një detaj të lutem. Ai u ndrua në mes të pra, pasi kaloi pjesa e dytë e ndeshjes. A duhet të ndrohej apo duhet të ishte deri në fund në formacion pasi mund të kishte shënuar edhe një herë një gol tjetër për kombëtaren tonë? Nuk mund të flas për këtë gjë, nuk mund të flas. Nuk mund Ishte ky i ati i Qazim Laçit që shënoi golin për kombëtar.